Bukur janë vërtet to që sjellin ta. Sali! Urdhro! O, Sali! Më më qëfar do? Pa ik më budha lasë, që kam me ty. Kuri prap kë? Sali! O, zot denoncuas. Ka marrë vesh që jemi në kris, po ty s'kan thonë jo akoma, Sali! Se je në zyrën e gabuar, ha? I të lutem, Sali, më beso! Ka dal nami për ty që ka ik pagu pa lëkumet në Elbasan! Mi që mund të betohem, Sali, të betohem. E ti që thonë që Edi Rama që i ndima në Elbasan ku surën e balokumeve. Ku se ti i ke papagu, Sali. Ta futi lana, Sali. Dhaj balokume. Të mori ty nëllin, Sali. Mos arro, po të apusim. Mos arro, po të apusim.